Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Disa nga të famshmit shqiptar që po agjerojnë muajin e shejtë Ramazanit. Muaji I shejtë Ramazanit ka disa ditë që ka nisur dhe nuk ka mbetur dhe shumë. Natyrisht që është pak e vështirë regjimi I ushqimit, megjithatë në këtë muaj besimtarët e fesë islame I binden rregullave të fesë duke agjëruar pasi janë të obliguar të gjithë ata që nuk kanë probleme shëndetësore. Përveç njerëzve të thjeshtë dhe praktikues të rregullt të fesë islame, muajin e Ramazanit e agjërojnë edhe fytyrat publike. Kur flasim për fytyra publike, këtu bëhet pjesë të gjithë artistët e showbizit, të cilët nuk janë edhe të pak që I dedikohen plotësisht këtij muaji. Edhe pse me angazhime të shumta në karrierën e tyre profesionale, ata kanë vendosur që t'i përkushtohen këtij muaji të shenjtë duke agjëruar. Disa nga artistët të cilët po agjërojnë këtë muaj janë Mozik, Getinjo, Cilet Gjilaga, GoldAG, Fifi, Sidrit Beleri, Fjolla Morina, e të tjerë. Ne I urojmë të gjithë besimtarëve musliman agjërim të lehtë dhe të pranuar.